Japonia dhe Holanda kufizojnë tregtinë me Kinën. Me bëni subscribe ju lutem, Essato. Japonia dhe Holanda do të kufizojnë eksportet e qipave gjysmë përques në Kinë. Diçka e tillë sjell një goditje për Kinën e cila është shkputur edhe nga tregu amerikan për eksportet e këtyre produkteve. Lajmi është bërë i ditur nga Bloomberg dhe burimet kanë konfirmuar se Holanda do të ndaloj gigantin asmë që të shes makineri të cilat prodhojnë qipa të avancuar në Kinë. Një hap të till do të ndërmarë edhe Japonia për sa i përket kompanisë Nikon. Zëdhënësi i qeverisë japoneze u shpreh se do të ndërmerren procedurat e duhura duke u bazuar tek hapat rregullator që janë bërë nga SHB dhe vendet e tjera. Kryeministri holandez Mark Rutte ka thënë se pret të arrijë një marrëveshje me SHB-n për kontrole më të rrepta. Burimet i kanë thënë Reuters se një marrëveshje me zyrtarëve holandez dhe amerikan mund të arrihet deri në fund të muajit. Çdo lëvizje nga Holanda dhe Japonia do të ishte një fitore diplomatike për presidentin e SHB Joe Biden. Administrata e tij njoftoi kufizime në aksesin e Pekinit në teknologjinë amerikane të prodhimit të çipave tetorin e kaluar.